أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Ozot, ju ty drejtohemi me falenderimet më të sinqerta dhe më të plota, siç meriton madhështia jote të falenderohet. Ozot, ju ty të lutemi na falë dhe na mëshiro, ti je mëshirues. Ozot, ju ty të lutemi na udhëzon rrugën e drejt, nuk ka dyshim. Atë që ti e udhëzove në rrugën e drejt, kush mund ta devijojë nga ajo rrugë? Ai i cili devijoi dhe zgjodhi humbjen për vetë vetën e ti si mënyrë jetese, si rrugë drejtimi dhe orientimi, kush mund ta sjellë rrugën e mbarë përveç teje, o Allah? Ti je Zoti i udhëzimit, ti je Zoti i orientimit. Dëshmojmë se nuk ka Zot tjetër që me drejt meritoj adhurimin përveç atij që është i gjithë pushtetshmi, përveç atij që është më i madhi mëshirues, përveç atij që është Zoti i udhëzimit, Zoti i mirësive dhe i begative, Allahu xhalla xjalaluhu. O Zoti, ju dërgoj salavatet dhe selamet më të mirit njëri të dashurit ton Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam, shokëve ti, familjes ti dhe të gjithë besimtarët edhe besimtarët më shiroj, o Zot, ata që mundohen të hecin në hapat e tyre deri në ditën e fundit. Të nderuar vëllezër dhe shumë të nderuara motra muslimane, Allahu xhalla xjalaluhu dërgoj profet në tokë e i orientoj të gjithë njerëzit që të ndjekin edhe të pasojnë profetët e Zotit, që të ndjekin profetët e Zotit si të përzjedur dhe prej Allahut, që të japin mesajin dynore dhe të përcjellin mesajin që zbresin nga i madhi Zot për të krijesat, për të njerëzit. Allahu yastafi min al malaikat rusulan wa min an nas. Nuk ka dyshim se Allahu xhaleshanuhu përzjedh prej engjëjve dërguës profet, përzjedh pra prej njerëzve gjithashtu profet, siç përzjedh prej engjëve lajmëtar që sjellin lajmet tek të dërguarit e Allahut, po ashtu përzjedh edhe prej njerëzve lajmëtar edhe profet që të përcjellin këto mesazhe hyjnore që vijnë drejt për drejtë prej Allahut xhaleshanuhu tek gjithë njerëzit. E këta profet erdhën si mesazh i gjallë, erdhën si mesazh i gjallë pra hyjnor në çdo aspekt jetës tyre dhe në çdo moment jetik, ato ishin shembulli dhe ishin mesazhi i Allahut xhaleshanuhu se si duhet veproj njeriu, qoftë në ecjen e tij, qoftë në marrëdhëniet me njerëzit, qoftë në pushimin e tij, qoftë në adhurimin e tij, qoftë marrëdhëniet që ka me tregtin ose me diçka tjetër, qoftë me prindin, me fëmijën, me bashortin, me bashortën, me të gjithë njerëzit dhe me të gjithë çështjet edhe momente dhe jetës madje dhe ato momente që njeriu shlodhet. Pra neve kemi shembullin më të lartë dhe më të bukur tek profetët e Allahut, të cilët i dërgoi Zoti pikërisht për këtë qëllim edhe për këtë mesazh të madh. I fundit dhe më i madhi i tyre ishte Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Ishte ai i cili ne lepsoi lartsoi Allahu xhalla xanuhu ai shumë dhe përmendim Kur'anin famlar ku ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ne ty o Muhammed nuk të dërguam vetëm se mëshirë për mbar botrat,
jo për besimtarët përveç mos besimtarëve, dhe as për njerëzit përveç qjellesave tjera, absolutisht për mëshirë, për mbarë botra që ka krijuar Allahu xhaleshanu. Bil mu'minina raufur rahim, ndërsa me besimtarët ai ishte i butë dhe shumë i mëshirshëm. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, dhe vjen fula junore e cila e kurorëzon Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Dhe i jep ati gradët më të larta duke thënë se ti o Muhammed je me të vërtet në një moral shumë dështor, je në moralin më të lartë që mund ketë ndo njëherë njëri. Prandaj në historinë dhe një të shkrimin e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, do të thjesht ai ishte i thjeshtë dhe modest me njerëzit, kur nuk ishte me ndje madh dhe kur nuk ishte pra njëri që i përshmon të tjere. Madje do t'i gjesh sa i ishte i gatshëm që të ndihmoj dhe atë që ju ka bërë pa drejtësi. E kur nuk tregohet ose nuk transmetohet se ka nëmblefsuar me mendjemasi etike, deri sa ndalon të gruaja e vetë dhe qëndron të me të dhe i përkushtoj totalisht, deri sa ta dëgjon të deri në fund me respektin më madh. E kjo pa dyshim është mirësi dhe butësi cilën e mëson neve profeti alayhi salatu wassalam. E pastaj ishte i gatshëm sa të kishte mundësi që të ndihmonte tek ata të cilët kanë hall ose kanë probleme për muslimanëve. Prej gjërave që spikate në cilësitë e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte respekti ndaj të tjerëve në marrëdhëniet që kishte me njerëzit. Prandaj do të gjesh se transmetohet shumë qartë dhe shumë bukur se i dërguari Allahut ishte ai i cili me modestinë e tij, me ndërgjërsinë e tij, me dashurinë e tij ndaj vëllezërve dhe motrave muslimane, do të gjesh pra se ai ishte i hapur dhe ishte tolerant. Do të shohë shumë bukur se kur takoi me vëllezërin musliman me bashkohësit e tij, kur nuk e shkëpuste dorën derisa tjetri ta shkëpuste dorën prej tij, pra e shtrëngonte fort, sepse ishte njeri i thjeshtë, ishte njeri i dashur, ishte njeri i hapur me dëgjim. Do të gjesh kur dikush i fliste profetit alayhi salatu wassalam, ai kthehej komplet me tërsinë e tij që ta dëgjonte me përkushtim deri në fund, e jo vetëm thjesht pra me nënshtim diçka dhe e kalonte ose anashkalonte atë. Sepse profeti alayhi salatu wassalam, të nderuar vëllezër musliman, e kishte gradën më të lartë tek Allahu xhaleshanu, ndonjë gradë që mund të ketë ndonjëherë njeriu, pra përveç se të qenë profeti më i mirë të gjithë kohëve. Gradën më të lartë tek Allahu xhaleshanu e kishte, dhe gradën më të lartë që mund të ketë ndonjë njeri ndër njerëz ndonjëherë e kishte. Por se e kishte kuptuar se të qenurit në këtë gradë nuk do të thotë që të jesh pra mendjeman, edhe nuk do të thotë që të jesh i ashpër dhe i vrash me njerëzit, por do të thotë se sa më shumë të jesh i thjeshtë dhe modest. Ndihmues dhe jo poshtrues, të jesh human, respektues dhe jo përçmues. Tregon Imam Buhariu në librin e tij Haditheve të vërteta se në qlirimin e Mekës, profeti alayhi salatu wassalam hynë bashkë me ato njerëz të cilët e kishin ndihmuar në kohët më të vështira, me muhaxhirët edhe me ansarët. Hynë me ato njerëz të cilët në momentin që ishte i vetëm, ju kishin bërë krah dhe ju kishin bërë suport i fuqishëm. Ishte me ato njerëz të cilët kishin dhënë gjithçka për Allahun xhaleshanu dhe për profetin alayhi salatu wassalam, momentet kur ai përndiqej dhe përsekutohej. Ishte me ato njerëz të cilët e kishin kollaj pra që me sakrifikuar dhe jetën e tyre për Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Kishin kaluar bojkote, kishin kaluar embargo, kishin kaluar lufta, kishin kaluar varfëri, kishin kaluar momente shumë të vështira me dërguarin e Allahut, derisa i madhi Zoti i jep fitoren zhvillimin e Mekës. E me zhvillimin e Mekës pati shumë besimtar që e përqafuan Islamin, wa ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. E do t'i shohësh njerëzit se si tufa, tufa, turma, turma, pra të gjithë në grupe, e pranonin Islamin edhe pranonin Allahun xhaleshanu. E pas betejës, pra ose pas shërimit Mekës, ndodhi lufta Hunejnit.
Aty morën pjesë këto njerëz cilët kishin sakrifikuar për vite me radhë dhe kishin qenë krah, edhe kishin qenë njerëzit më të afërt Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam dhe ndihma e tij kryesore për njerëzve, edhe për krijesave, siç ishin edhe besimtarët e rinj që sapo kishin pranuar Islamin. Në fund të luftës Hunejnit befasohen të gjithë besimtarët se asnjëherë nuk i kishte bërë paki ose nuk kishte ndodhur që të kishin aq shumë plaç lufte edhe të kishin fituar aq shumë pra prej pasurive të dynjas. Derisa numërohet se kishte 30.000 deve, 40.000 kokë, kishte 100.000 dhënë për paktia ime e shumë e shumë pasuri tjera që ja bëri rrisë Allahu xhaleshallahu. E profeti alayhi salatu wasalam shef edhe mahnitet, nuk ishte ndodhur ndonjëherë që muslimanët kishin këtë begati dhe këtë mirësi kaq madhe. Atëherë komandanti suprem udhëheqësi i brezave, profeti Allahut merr që të ndaj atë plaçkën e luftës ose merr që të ndaj rrezikun e Allahut midis njerëzve sipas kontributeve duhet ndahet apo jo. Ai merr dhe i tharrat njerëzit edhe fillon që të ndarasi ato njerëz që sapo kishin pranuar Islamin. Në Mekë, e thirë të filanin, hajdo filanë dhe jetë 100 kokë deve. E thirë të tjetëri jetë të prapë, e thirë të tjetëri jetë të prapë. Deri sa ensarët, banorët e Medinës që ishin, njerëzit më tapër, Muhammed Mustafa Zarej, Salatu Seno, e shofin vete në dyre se ishin pra ta aneksume dhe ishin të vequmë, e nuk do i thirë të profetja Arej, Salatu Seno. Në këtë moment, Sadik një ogadë, kur t'i gjëmë se njerëzit fillojnë të flasin në popullin e ti, pra se ishte i pari i popullit ti, i pari i fisit ti, kur një gjëmë që njerëzit fillojnë të flasin, dheri sa aty që thonë, ju prish zemra, pra dheri sa thonë fillojnë të ngelin zemra dhe shpirti qka, edhe thonë, jam firullahu, li resulillah, e thajtë Allahu të dërgumin e Allahu të thonë, që është duke po këshu, a nuk jemi neve ato që kemi sakrifiku të parë, shifshin njerëzit që mërshin shumë, e mërshin shumë, e mërshin shumë, ndërsa e shifshin vetë vetën e tyre që nuk po ju dilte emri me shkume të rejtë një qka. Atëherë, Sadik një ungadi i shkon të dërguarit Allahu, e prendë profeti alayhi salatu selam, a i ka qeni thjesht, a i ka qeni hapur, a i ka qeni një një mirë, e prendë profeti alayhi salatu selam dhe i thotë, urdhëro Sad, thotë, i thotë o i dërguarit Allahu, thotë, njerëzit thot janë popullim, thot janë duke ndjerë diçka dhe për ingeli diçka në shpirt edhe në zemër për ty. I thot çfarë ka ndodhur sa? I thot të ndërkuar Allahu po thon njerëzit se neve akoma kemi në shpatat tona gjakun e atyre cilët po marrin mirësinë dhe begatin. Deri dje këto na kanë luftuar neve, që po marrin sot gjithë këtë mirësi dhe gjithë këtë begati. Deri dje kanë qenë kundra nesh. Deri dje neve kemi lënë pra njerëzit tonë, gjakun tonë, kemi qenë gati me sakrifikuar për ty, edhe ta shi që erdi dita me marë flytet e asaj që kemi bërë pra kontributet që kemi dhënë, ti o i tërgu me Allahu të jetë kjo në njerëzit që sa po kanë hynë islamë e skandona si kontribut akoma. Atëherë, i thotë profeti alayhi salatu wasalam, po ti o sa, thotë, qëfar mendimi ke? I thotë o i tërguar e Allahut, innëma e në regjullu min kaumi. Edhe unë thau i tërgu me Allahut, fali drejt, nuk mund gënjesh. Edhe unë i tërgu me Allahut, jam një prej popullit tim. Pra edhe mu ma në zemrët e popullit dhe kap mendive tjela. Atëherë e kapi situatën profeti alayhi salatu wasalam. Edhe i thotë mblidhi ensarët, mblidhi njerëzit osa, thotë të gjithë thotë mi mblidhi. E ngrihet profeti alayhi salatu wasalam i distyre dhe i thotë, a mblodhën gjithë ensarët, po thonë i tërgu me Allahut. A ka dikush tjetër që është përveç ensarëve këtu? Nëse është dikush përveç ensarëve, le dani dhe le diki se unë thot bisedëm edhe çështjen time e kam me ensarët veçanërisht përveç tjerëve. Askush tjetër përveç tyre. Ngrihet dikush edhe thot, unë thot jam daja i këtij ensari, këtu thot që jam ndihmuesi prap banorët e Medinës. I thot edhe ti thot je daja i këtij, thot daja i dikujt, thot është prej popullit, thot ulu, thot edhe ti qëndro. Atëherë fillon që të flasë profeti alayhi salatu wasalam edhe ti drejtohet të gjithë ensarëve. I thot ja mashave dhe ensarë, o populli ensarëve, o ju që keni ndihmu dërguarin e Allahut edhe keni ndihmu fenë e Allahut, a nuk ishit juve dhe të humbur e Allahut gjelle gjelalu ju, zoj juve me mua? I thonë kalu bela, thonë po, lillahi wa li rasulihi al-minnatu wal fadl, mirësia ato, edhe begatia i takojnë të vetëm Allahut edhe dërgumit ti. I thotë profeti alayhi salatu wasalam, a nuk ju gjeta unë juve të përçarë në luftë me njëri tjetrin, e ju bashkoj Allahu me ardhjen time me mua?
I thon po, i dërgumi Allahu, mirësia i tako Allahu të dhe dërgumi ti. A nuk ishi të varë për juve, edhe juve ju pasoroj Allahu që leshamu në arjen time dhe në mua. A nuk ishi të juve të panjohur që nuk dini të asgjë dhe nuk ju njitë të kush, e Allahu që leshamu ju angriti juve krenari, edhe juve zot ju angriti emrin me mua. Edhe ato një joshin e thoshin vetëm po, mirësia i takon Allahut dhe dërguar i ti. Pastaj priti profeti alayhi salatu vesselam përgjigjen, pasi hodhi këto argumenta, edhe këto fakte që janë pa kundërshtueshme, priti që dikush të ngrihet edhe të flasë. A mendoni se foli dikush? Askush nuk foli që të gjithë dëgjojnë. Çuditet profeti alayhi salatu vesselam, edhe i thotë o njerëz, thotë ka dikush për të thënë diçka? Po ishte respekti. Po ishte dashuria, po ishte mirësia që kishin ndaj dërguarit Allahut. E ku mund të ndronin ato dërguarin Allahut me ditë tjetër përveç ti? E ku mund friqin ato diçka pra akuja bote zemra me athyr zemrën profetit alayhi salatu wasalam? Atëherë shikoni drejtësin, shikoni thjeshtësin, shikoni respektin që kishte Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam edhe në momente kritike me njerëzit. I thot, vallahi i thot, sikur juve të donit të thonit dhe thënja ju do të ishte e vërtetë dhe do të vërtetonin atë edhe të tjerët edhe unë bashkë me ato. Juve mund të thonit, a nuk erdhe ti o Muhamedi për djegur dhe ne të strehuam ty? A nuk erdhe ti o Muhamed i vetëm pa përkraje dhe neve të dhëmë ty nga vajzat tona dhe të martuam ty? A nuk erdhe ti o Muhamed i varfër dhe ne të mbështetëm edhe të ndihmuam? A nuk erdhe ti o Muhamed o i dërguar e Allahut i përçmuar pra i përndjekur edhe neve të nderuam ty? Atëhere filloj duke i përmend mirësit e nësarve. E nuk shifte profeti alayhi salatu wasalam vetëm njerëz të cilët i rrithnin lotët edhe qanin, se profeti alayhi salatu wasalam po i tregonte mirësit që kishin kjo Allahu xhelle xhelaluhu. Thënë, lillahi wa li rasulihi el minnetu el fadl. Allahut edhe profetit i takon mirësia dhe begatia kujt tjetër përveç tyre. Pastaj profeti alayhi salatu wasalam i tha, o ensar, a mund zëvallë dikujt prej jush, i ngeli diçka në zemër, për diçka prej dynjaje, që unë të t'ja ndava një popullë cilët janë të ri në fene Allahut, që ato të forcojnë besimin e tyre, që ato të forcojnë besimin e tyre që të kënaqen edhe më shumë me fejnë Allah, për këtë të të pëbojnë i gjelosa dhe për këtë për unget një qka më zemër? Atëherë i thot, a nuk jeni juve thot të kënaqur, që njerëzit të hikim nga kjo bëmë dhe nga kjo njarje madhe, të hikim me dele, e me dhije, me kope dhe me pasurit dynjaj, nërsa juve të ktheheni me të dërguarin Allahu. Heshti profeti alayhi salatu wasalam nuk shifte vetëm njerëz cilët qanin edhe cilët ulnin kokat. Pastaj bën dua profeti alayhi salatu wasalam dhe thot, o njerëz, thot, vallahi, thot, nuk ka, thot, njeri më të afërt në zemrën time tek i dërguari Allahut sesa ansarët. E sikur të gjithë njerëzit, thot, tek kësaj dhunjaje të merrnin një rrugë, edhe ansarët shkonin rrugë tjetër, dijeni se i dërguari Allahut do merrte rrugën e ansarëve dhe do lejte rrugën e njerëzve. O Zot, ndihmoj ensarët. O Zot, fali ensarët. O Zot, begatoj ensarët. O Zot, fali ensarët. Fali bijtë ensarëve, fali edhe bijtë bijve të ensarëve, duaja e profetit alayhi salatu wasalam. Vëllezër të dashur, nëse dikush bën një mirësi në këtë fe të madhe, qoftë për xhamin, qoftë për fen, qoftë për një të varfër, qoftë për një bukara, mbi të gjitha përveç asaj që është mirësi për ti, duhet falenderoj shumë Allahun xhelle xhelalu, sepse Allahu i takon mirësia dhe begatia dhe profetit ti, që ta mundsoj ty që ti jesh pjesë e mirësisë, ajo që ti po jep për Allahun, ti jet për pjesë të cilës do ta falenderosh shumë Zotin, pra që ta mundsoj edhe ti do të gjesh mirësinë e madhe për atë që ke bën ditën e gjykimit. Ndërkohë që shef njerëz cilët, me atë që i ka falë Allahu ikin për zullume, me atë që i ka falë Allahu xheleshanu ikin për xhia, me atë që i ka falë Allahu xheleshanu ikin për harame, ikin për poshtërsi. Ka njerëz cilët nuk japin për të vërtetë, po japin për idhuj, japin për vendet e mira, ka njerëz që japin për ato gjëra të cilat pra i çojnë në humbje të sigurt, e ne dimë shumë mirë këtë gjë. E ti kur ta shohësh vetën tënde që je kontribues në të mirën, a nuk është kjo shkas që ti falenderosh të madhin Zot?
Elus Allahu Gjellëshanu që neve të në falit, në mshirohet, në bashkoj me njerëzit e begat dhe me njerëzit e mirë me profetin Alehi Salatu Selam me sahabët, nësarët dhe muajgjirët. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أزتين تتلوتم يا الله يبي كناري إسلامي تذجيد مسلمان أزتين تتلوتم يا الله بشكوي مسلمان ترد برتيتس O Zotë ynë ty të lutëm jo Allah, ti e Zotë i cili nuk ka të adhuruar tjetër me drejt përveç teje, ti Allahu një edhe një i vetëm, o Zotë ti e dëgjues edhe shikues. O Zotë në bëjnë edhe për njerëzve të cilët kontribën për mirë, në bëjnë edhe për njerëzve që largohen nga keqa nga dorot dashuri për të varfrit. O Zotë ynë ty të lutëm jo Allah, në më shiro, ti e i cili e i pasur dhe ke e i pa nevoj për ne, ndërsa ne jemi ato që kemi shumë nevoj për ty dhe jemi të varë për Zotë në gjdo aspekt. Pra ndaj ty të lutëm jo Allah në ruaj nga dënimi ytë, në jemi njërsi e kësa jetë dhe tjenës tjetër. O Zotë në falë dhe në mëshiro, ti e me i madhi mëshirues. O Zotë ty të lutëm i në bashko, neve në gjenetën dhe begatë, siç në ka kur, siç në ke bashkuar në këtë gjamië dhe në këtë shpi, prej shpia dhe tua në ndërosë, ti e me i mirë i cili mund të ndërosh mësafirë të tu. Amin. Inna Allah e jem muru bin adli, wal ihsani, wal itaidin, kurba, وَيَنْهَانِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ